ka vuajtur nga ndonjë sëmundje më përpara? Jo, nuk ka vuajtur. Po ju, me sa keni djeni, mjekët, me çfarë kanë mjekuar gjatë dy ditëve që ishte shtruar në spital? Thurume i tani. Nuk ju thamë në mjekët se për çfarë mjekohej? Do bëhet më mirë. Ju keni kërkuar që ai të shkojë në Tiranë për një mjekim të specializuar? Edhe këtë çfarë ju thënë? S'kemi nxjerr atë akoma diagnozën që ta dërgojmë Tiranë. Ja kaq është. Okej. Sot kur e morët vesh lajmin? Lajmi kur erdhi më mëngjes në orën 8. Që na lëmërën nga shantëve që dhe ehtë më këtu. Qëfar kishtë ndodhur më parë me 58 vjeqarin? Ra në gjëndje kome? Nuk e di se nuk isha unë. Kër ehtë më ne kështë shtruar në... Kështë e fudur atë i... Si pas jush, cila është arsyeja? Arsyeja dhe... Ti unë të nga se... Qarë të diagnozit do t'i verë doktori, këtë shpëtoj? Ja, kjo është. Ju pretendoni që ai nuk ka marë kujdesin e treguar, kujdesin e duhur. Tërë ka doktori në vjetë. Se po të kishtë edhe në doktori kartën, që të vjetë e diagnozën, do ishin marë masat për tjera. A me ndoni në drejtësi? Drejtësia të ashtë. Edhe mund të mendojmë që do bëhet mirë. Ju do i shkonë dhe në fundë këse që është e për të zbarë të vërtetën? Të shikojmë. Qëfar e kishit zotrin? Vëllatë.